شتي اكو فيه كوسوس البيض هيك مطولي باش هي تيمي تزيط اطوكو فليتر برشتي اكو فيه كوسوس البيض شو مدتو نخو po shikoj, nëse del mirë, jam ma pjesë, nëse nuk del mirë, ta ne kritikoj. Ne duhet ta konsolidojmë shtetin. Dhe ky proces do të përmbyllet mirë, sepse nuk do të jemi vetëm ne me Serbinë aty, për të shtyrë një tjetër, po do jetë faktorin ndërkombëtar. Dhe askush nuk ka interesuar me dëmtu shtetin e Kosovës, sovranitetin e Kosovës, integritetin territorial të Kosovës. Dhe do të jemi pjesë e NATO-s. Por do kemi parasysh gjithashtu se Kosova, Serbia, kufi shtetërorës kanë pas kohë. Ta kemi ekspertët që do t'i dhonë opinionet e tyre, e kemi, do t'i kemi opinionet e ekspertëve kosovarë, do t'i të dhe pala serbe, por natyrisht nuk ka ftuar dhe do t'i insistoj që t'jenë përfaqësuesit e NATO-s në të këtë proces të involvuar. Jo, unë kam besim plot në opinionin e tyre, në qëndrimet e tyre, në vizionin e tyre dhe ekspertizën e tyre profesionale. Për ndryshe, është e kemë marrë dhe është që është e kufitarë me Serbi. Sa për këtë e ndreson për verion, mi marrë, në s'kem që mi marrë se është e Kosovës. E më ndesë më atëpër është një imit i Beogradit, tani më për Veriun e maherë për gjithë Kosovë.